Pak a shumë historinë e jetës time. E di. Unë të njoh mirë dhe thu, unë i kam punë për terezi, thu, unë kam tokë, kam dyqan, kam tana, po unë e di shumë mirë që je kaq sedreli sa nuk e pranon me thanë që e vërteta është që nuk është që i ke për terezi. Po je sedreli sa nuk bën goja me e thanë, për arsye të tuja. Unë e them, sepse unë nuk jam ti, unë jam të thanë për ty. Unë jam të thanë të vërtetë, që nuk është se i ke gjani për terezi, absolutisht. Prandaj je këtu. Dhe nuk është turp. Nuk është turp, se nuk e ke hup as me bixhoz, nuk e ke hup as me drogë, nuk e ke hup as me budallalliqe, thjesht ka ardhë jeta e tillë, ke pas shpenzime, ke pas atë gja që të pranove me bashkëshortën që dihet se sa kushtojnë, jo kimiot, jo gjitha vizitat në spitalet, edhe këtu dhe jashtë, po. Dhe janë tana shpenzime, të cilat ti ke fitu me mund me djersë, kur ke pas kohën tana dhe ato i ditë marohen. Kështu që nuk ke pse je mundi fajtor, as mundi, si me thanë, i pafuqishëm për me fitu vedin. Nuk ka turp me pranu që ore ky jam, i ka stakat kisha. Kjo është një më pak, një më shumë, si me thanë, ti jepi vedit, a kupton? I jepi vedit që ti ma mush mendin mu që i do dhanë maksimumin tam. Kjo është. Sepse ore me zor s'ban gjana. Ti me zor s'mundesh me marrë çmimin mua as me ty. Se tek e fundit jetë kene, frymë kene.